Quinn YouTubera, Quinn Gamer am Bilsar, në Game Cost TV, unë jo me të si pju pelqen që kjo Basic Alter që kom lyja dit me spray edhe pun pelqen edhe mu, po sot deshta mi lajmru se që to seriale me GTA 5 dhëna me bo sa ma shumë, edhe 99% me ju ka pelqy për juve, 1% si ju ka pelqy, po që to 1% i bojmë na nga vetit i marim se edhe ata i pelqen bas në 2-3 videove që i këshyrin, normal nuk kena mi haru garat, këto janë thjesht do seriale interesante, se po na bin tulli far ideja në mend edhe pi bojmë që aty për që aty taman si kur një jetë reale, këto mos haroni me këshyrë, këtu ndodh videoja o jon dy kojshit, shpijat ja undon placet i ndon veç një dras, dy drasa edhe një dit kjo e mere tjetë e qëtë këtona, kjo tjetëri e largon, o petë shu shtu deri, sos përlon, kur përlon, ja disin mu vrash aty, vrajnë ndërmez veti, edhe ik qaj që i vret, a i ik edhe në bas 5 vjetëve nuk ditë kur gjojsh për to, puna se komu vazhdu halo seriali me këtë karakter, juve, komi u pelqy që kjo, komi u po, kom qef mi u po, kujna i pelqen, me bo like, normal edhe share, se na po mundohem, deri në 5 më njës kina ndajt, duhet me bo video. Nuk i harojmë garat, thash, edhe garat online komikon, po i kina ndrejsh këto mocat edhe që bënë online, edhe policien online, po mu që më ka pëlqy shumë se qaj polici që është aty, a i një me u hi tripave si polici është, edhe një me jënë tu i mbaj që ta regla se si polic na kur po nxirojm video ata po vin po thojn për shembull kur i kena bë do video që vesh na unë për shembull si polic më bë mu vesh diçka e më njëra vjen edhe ma bën dush mi hek se to tesha se na i kena këtu nëse bëjm zhurmë në për shtet më njëra vin te na më na kontrollu çka ka bë tamam sikur një jetë reale që ta po na pëlqen edhe më ndajt në për ato servera. Këshirëni që të video edhe reni like edhe bëni një share shim. Qëfar dite e bukur sot, në ka dalë dita shumë e mirë, veç me shku shpi mu shtre, edhe me pushu, s'ka ditë ma të bukur si kur mi fitu do paret mira, edhe ka dhonë zotit ton këto kjerë. O bab, që o bu? Ka reja frimi, zemjeli edhe akia. Që o bu djoll jem? A t'kan reja? U jon ata? Që aty jon, haj. Hate shpejt. Mi ka 5 dëqusit 150 euro që mi ki bleje. Që ato partë dje që ti ku bleje? Kam prish krejt. A, frim, që o bu? O, puna marrë në që me dit. Që o bu kështu tash? Që ishtë të arejva djallin, pak për po, qenë. Po, pse më bare ti djallin, që shështë me të arej unë ty djallin? A peshe këqyre këtë druni këtu, këqyre? Këtu një është, po? Këtu nuk o një, ma ka hek pisi. Këqyre ku ma ka lëna tjenë to, këqyre? A i tash kishtë të ka livrit, a? Qyre atjen tokë që shua, peshe? Mos i thuj ti ka dole njera, mos i thuj njerit ma djetër, mora. Qyre nëse ti babës po rranë. Ti... Urëco djali, urëco djali që mës të arrej tash që shma kire ti mu djalin. Zdo ish me prej këti djalin tem. Moni mës më boni nervos, pse me rej ti djalin tem? Por qef, ma ka ek drosën pi veni, pi placin tem. Moni që kote, nuk po kjo plac jut, kjo plac jem deri që tu, ik lërgo? Lërgo vish pak? Qyre, ku i kena mbil që të ofë, plotë që jëtë, ti i ki shty që dru jashtë këtona, du me thonë 20 centini e hitë une. Une për të thëmë ty mos folë pa lidhje, të kape djallin tonë edhe ikë mu piktuj. Ma se ka me tjenë! Kruajem, vëtëm pak ljargoju. Heke këtë gru se kjo së është punë për gra. Pa, pa, për gra, që ishë marë sa për për gra? Une ma me shë lëpë. Qa ka lypë i cikla djallin tem të ti që ty? Djallin? Qka të dujali jem? Se... I marrë këtë bicikët. Një është bicikla jemi, o bobe. Qysh... A, i me ta kumë pleje unë t'i. Qysh e ki pleje, unë ja kumë pleje dujali tem. Plus në diqunë se t'ja këni prish. Ku o dujali? Kja ku jam, ma... Qa o bobe? Ma kam prish dhe qukë... Ma kam vjetë bicikletën, kështu një gu muzikë dhe t'u i grojë qik nena. Unë një që ja ku prejkë drogësën. Po rranë. Bobe, ki kam rem, kam saka tu. Se s'po ma leni. Ej, vatëm pak. Apo ma shë që t'barkin, apo ma shë... Po, e qka t'ash barki? Kom hongër njerëz. Që ki hongër njerëz? E qka, ti mba që ki hongër njerëz, pëse pishtin edhe gra që tu? O bobe, lem ti për ti boks. Unë për mu, vëtëm pak. Që është boks, mëre? Jo, ti mjali ton.
Ne që me dinë që shka pa të tamë. Mere këtë gjalli tonë, këtë franquzin me këta në dëgjuse, me këta syze, se pjashti këta në syze. Largo mu e kom si i këndorë. Që që më pa të tamë, sot. Mama, ne që me dinë, ma! Edhe unë e kom... Ka dale, mos të botë kjo puna e madhe, e dim ka ko i shijem, nuk jena ko i shi prej Soçit dhe i nesër, po kena mërnu edhe 100 jetë, edhe djali jëtë ko me dejt me djalin te, me djem ty me kanë mërnu bashke, mos t'i prishim që ta shkrejt pun për një herë për krejt që dhe edhe ato kere ku i kini vje, edhe të e mbare. Ukryne që me din, ukryne që me din, që që pa tam? Shabonit jaki vje. Me që t'herë pe po ta fali, djali ma ka e këtrunin për venik. E largova zikin. Edhe unë e largova elektrikin. Bicikla është e jemja, plus ja kini prish Zotnis ndigjuset, kjo s'ka kur ka heq në bot, plus kjo gruja jote për përzir, gjithka, që që shje bo. Dik që shka për të thamë, ti në që me din, a përzirat gruja jem, a s'përzirat ty nuk t'intereson. Gruja jem o gruja jem, gruja jem. Po veç pëse s'pilen ti, mure thmija ndërmezreti, po për këcen edhe ti. Ty pëse t'ka dek gruja s'ka faj kërkush. Qysh? Që t'ka dek ty gruja s'ka faj kërkush. Gruj mos më përmend. Oj none. Edhe ti mos më përmend. Edhe ti mos më përmend. Ti mos më përzi. Oj kraja. A mos largoj vetë. Ti tjetër herë kur kanë fëmia problem, s'ke nevojë ti mos përzi. Largoj none. Hajde, ja lem. Hajde këtu vetëm pak. Hajde. Çka hajde këtu? Çe çe. Po vin. Ti afrim. Ej, ka dalë, ka dalë. Le biciklën të ta merr. Le biciklën të ta merr. Ka dalë një minutë. Dalën një minutë. Dalën një minutë. Biciklën. Dalo një një minutë, dalo, mahini djali jëtë. Kërës të jemja. A dole, mahini djali jëtë, ekipuar dhe vetë. Mahini, udurova si ahina. Ahina se bicikë të në moru. Udurova si ahina. Ka tje, draku da i dreshi. Gomu, nalu, nalu djali tonë, për tamë. Apo do t'i mishti djemë të mëre, unë mësë më përzi ku edhe më kry kjo. A ki qef, a ki qef. Hade qëtu një hajde. Hade qëtu një vatë. Hade, fera, hade qëtu një. Fer, pa thika pa ku gjo. Mës bë ejt, mës, ka dali jo dytë më superzirin një, e që tu ferë këni me i. Gruja, hajde këtu ka të me. Ja, gruja? Japi, motivim, gjalli. Ale? E, ka dali që shumë i trash jo mune, sënë bëjti shpe. Ka dali? Qërë gjalli? Pa teknike mirë, obre? E, shumë i e folia ti kënër, qërë gjalli? Esko, gjalli, vetëm... Qa përpër? Oll, mi diskonve më shoj, vetëm mi diskonve, tjetër këkum, këkuizit. Mune... Unë e kom një se kjo djali din shumë mirë more boks. Ti s'ki ushtru kur kur gjo. Atë kom thonë 100 are me shku me ushtru. A përshet se t'vin raste me ushtru. Po, kom qu fitness, ka 90 kila e kom qu. Fitness, le ti fitnessin, që qëtash duhet me t'kallzu, që qëfar kulleri e qëra i duhesh me shvizu kohën shumë mirë. Ka dale, tash? Ponzena, babe. Ponzeni. Prit! Ishte minut, babe. Afrim? U afrim, po eko. Fol djali. A bën vishpak diçka me lon? Qashtu tjetë? Qka pëtën? A bën me lon qantën me lon? Lej qantën? A mamon që qantë? A mamon që qantë? Mirë, shrojtë, mama. Mra. Oke. Hane? Por nërën qëti? A të shkoj të rejnë? Afrim, shkoj aty të djali edhe thuj ferësht kjo. A punin afrim tash, shkon drau djali jem se me që ato tesha mure të shkollës zbën, shkon drau edhe hade qëtu mure me këtë. Fermi, afrim mësëmi shumë ftyru, afrim. I veshë trenerë ka të pibeshi. Vesh që ka dush, djali jem, vesh e rehu. Kërë nëshme t'i shka pëtë thamë, kjo lufto ferë është kjo. Po ani ferë, unë e pëdu ferë. Edhe mësë mu përzimu, a unë drove djali jem, mirë. Djali jem, ferë o kjo. A, bobe, o bobe. Sjeli katë mujsh, sjeli. Ate, mundën i lirisht mu ka. Biri, qashtu, bëk. Hajde, shoj. Biri! Shoj të ljem, qashtu, shkel! Biri mëraj! O, ma mbi të djallin! Box, qaj, om shefu, qashtu! O, ma mbi të djallin! A të kom ton? Mshoj për bo! Ti, ha? O, shit, o, mbyti! Ti, ha? Djallin tem! Djallin tem! Ti, u pon, ha? Djallin tem, afrim, ha? O, ju mës! Etko, ets! Ets! Kukku! Ka bëtëm ti! Kukku! Ik mërë! Ate ko, bitch! Ja, kako, there policin të kushe! A, dhe tash t'kallëzëju në ty! Tash t'kallëzëju në ty, ju kallit tonë veç tu! Do t'mi i kësa ma shpejt se nga vjen policia, pa kanë mjë djarin, mbeta ta zhvetë. Ty ju pisaj biciklës, e po i ki. Po, mjë të djarin,
Ma mirë të ndjallit. Qëtë barkin, apo ma shenë? Po, unë grubo ba njerës. Qfar djali pas ke ma gjetër si kur ty? No. Nonën kur. Qën tok ma kalon atje? Nonën më të silë babë shkuj. Oj gru, pa jak tu tani. Mos ja fan, fare, mos ja fan! Mos më përziti, mua abe. O, ma qiti nonën balajs. Fikiro nonës. Hajde, reuni! E që me di në ukry, hajde! Reuni! Ma myti djali na... Youtubera, fajnë derit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni na njonin prej logove. Unë du me pasa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shijem!